rikthyer sërish me lajmin e fundit. Rikthehet edhe një herë në fokus çështja Kobina. Besoj e mbani mend, është futbollisti i cili ka përfituar vetëm në tetor në shtetësinë shqiptare, denoncuar në fakt edhe nga kolegu gazetari Adriatic Doçi për mënyrën se si janë shkelur procedurat, ndërsa sot futbollisti i Tiranës është nën akuzë për falsifikim të dokumentave. Sigur që ky është një tjetër proces për cilin ai pra përballet me drejtësin. Këto janë pamjet, ndërkohë do të jem edhe me kolegun Arsen Rusta, sigurisht për ta sjell rastin Kobina, i cili pra paraqitet në gjykatën e Tiranës. Futbollisti është në akuzë për falsifikim të dokumentave, çështje e ndjeshme kjo, dhe pse ka qenë pra dhe është në këtë akuzë dhe pse është kapur me dokumenta të falsifikuara, ai sërish ka arritur t'ia dal për të fituar vetëm në 8 orë brenda një dite, duke shkelur pra ligjet, institucionin presidenti, sikurse pretendojnë pra kolegët gazetar, për t'i dhënë pra në shtetësinë me procedurë të përshpejtuar. Kam kolegun Arsen Rusta. Arsen, përshëndes. Përshëndetje, Aida, në fakt në dhomën apo në zyrën e gjyqtarit Kastriot Gramshi ka hyrë futbollisti sulmuesi i ekipit kryeqytetas Winful Kobina. Shtetasi ganez i cili të paktën për drejtësinë shqiptare është i pandehur për shkak se dyshohet si person që ka falsifikuar leje qëndrimi e për këtë arsye është vënë përballë drejtësisë. Falsifikimi i dokumentave zyrtare në fakt është një vepër penale sipas kodit ton, kodit penal, dhe është i dënueshëm nga gjob deri në 2 vite burg. Mbetet për të parë se si do të vlerësojë gjyqtari Kastriot Gramshi kërkesën e prokurisë për marrjen e pandehur e gjykimin e Winful Kobina, i cili është një lojtar tashmë dihet edhe botërisht. Report televizion e shqiptara.com në përmjet kolegut Adriatic Doçi, po ashtu ka raportuar edhe procedurën në marrës në shtetësisë për 8 orë të një personi cili nga në tjetër ishte vënë në akuzë, pasi policia shqiptare kishte kapur me një leje qëndrimi të falsifikuar. Ishte kjo pjesë edhe e diskutimit në komisionet parlamentare, ku kolegu ynë raportoi për investigimin e bërë. Tashmë është një tjetër pjesë e drejtësisë shqiptare. Kjo nuk ka lidhje me nështetësin, por ka lidhje me mënyrën se si ai ka falsifikuar leje qëndrimin, pra po një dokument pa aq të rëndësishëm sa jep lejen, jep të drejtën dikujt që është jo shtetas shqiptar të qëndrojë nëse është për arsye pune, për arsye turizmi apo për arsye shëndetësore. Rezulton se Winful Kobina ishte për arsye pune, për shkak se ai është lojtar, është futbollist dhe për këtë arsye kishte mbritur në Shqipëri, por për aq kohë sa nuk ishte në shtetin shqiptare, ishte i detyruar të rifreskonte atë pajisje me leje qëndrimi, por një prej lejeve qëndrimi për gjatë periudhën që ende nuk ishte në shtetin, ai e ka falsifikuar, për këtë arsye është përballë drejtësisë. Ne kemi kontaktuar edhe me avokatin e tij, i cili nuk ka preferuar të jap një reagim, bëhet për të parë se si do të zhvillohet kjo seancë e gjykimit paraprak, ndërsa të janë pamjet i shoqëruar nga avokati i klubit kryeqytetas Winful Kobina futet në ambientet e dhomës penale të gjykatës kryeqytetit, aty ku pritet të merret i pandehur. Po, Aida, çfarë rrezikon, si procedohet me tillë persona dhe sa ndikon më pas tek fakti që ai tashmë ka edhe nën shtetësinë shqiptare? Tjetër gjë se me çfarë procedurash apo çfarë është pra konstatuar në dokumenta pas investigimit që është bërë? Në fakt, leximi i kodit penal për i fakteve të hetimit prokurisë është tagër dhe drejt ekskluzive vetëm i gjyqtarit, varet çfarë do të kërkojë mbrojtja. Nga ana tjetër, prokuroria kërkon marrjen e tij të pandehur dhe vënien përballë drejtësisë sipas kodit penal. Është një procedim i cili ka nga gjop deri në burgim 2 vite, por shihen shumë rrethana, sjellja e personit, nëse është recidivist, ka kryer dhe herë të tjera, gjendja e tij ekonomike, rrethi shoqëror, sjellja në shoqëri, por edhe arsyeja pse ai e ka kryer këtë vepër penale. Gjithmonë nëse gjykata do të pranojë hetimin e prokurisë për dhënë një verdikt, ende është herët, por përsa i përket kodit procedurës penale, por edhe kodit penal, është një shkelje ligjit që ka marrë dënimi nga gjobë deri në 2 vite. A është recidivist Winful Kobina apo jo? Arsyeja ku e ka bërë, pse e ka bërë këtë falsifikim të lejes qëndrimit, nëse ai do të tregojë ku e ka bërë, pasi edhe kjo është pjesë e hetimit, pasi prokuroria deri më tani ka mundur sekuestroj si provë materiale vetëm lejen e qëndrimit të falsifikuar, por të paktën nga hetimet ka treguar se nuk e mban mend Winful Kobina ku e ka kryer dhe kush është personi që e ka ndihmuar për të kryer apo për disponuar një leje qëndrimi false. E kuptoj, do të flasi, ka kush është avokati, do të flasin pasi të përfundoj, apo?
Mbetë për të parë interesi medias është këtu, nëse do të kenë ata një reagim apo një version të tyre për gjithçka hetohen dhe dyshohen, ne do të jemi transparent për ta raportuar, por deri në këtë moment, të paktën në interesin e parë të medias, avokati u shpreh se nuk ka asgjë për të thënë. Mirë, të falenderoj Arsen.